Ju pyesja, si paraqitet në këto momente situata e zjarreve, a është ajo nën kontroll? Kemi pasur vatra të reja sot. Ne faktikisht mbulojmë territorin e bashkisë së Tiranës dhe në territorin e bashkisë së Tiranës kemi pas disa vatra zjarre ditët e fundit, por vatra të cilat janë vënë në kontroll shumë shpejt edhe nuk kemi pas dëme. Vetëm në Shkurë dhe Barishte. Për momentin ne kemi një vatër, ka qenë me përmasa të mëdha ditën e djeshme, në fshatin Kuth, zonës e Kasharit, ku shkuam atje me 4 automjete dhe 25 forca zjarë fikse dhe bënd të mundur i izolimin e zjarit, pavarësisht se është larkë zonave të banuara dhe pepe frutore, është një zonë kryesisht shkure. Gjithashtu vazhdojmë edhe ditën e sot me të monitorojmë situatën, sepse në këto temperaturat larta mund ketë rëzik të shfaqjes së vatrës zjarit për shkak të trungjeve që janë atje, trungjeve të vjetër, që janë burime të shfaqjes së vatrës zjarit në çdo moment që ose ndikohen nga era.